Mi mbroma miq, kemi vendosur ta nisim në një mënyrë të pazakont emisionin sot. Do të flasim për digitalizimin e medjave, e thënë ndryshe, kalimin e transmetimeve nga sistemi analog në atë digital. Ju e dini, tashmë është një proces për cilin po flitet prej disa vitesh, ka problemet forta, ka akuza, kundër akuza, shpesher edhe politike. Por, televizionet e vogla, televizionet lokale dhe ato rajonale kanë ngritur shqetësime lidhur me mënyrën se si po bëhet procesi i digitalizimit të medias. Kanë deklaruar se po bëhen favorizime kundrejt televizioneve të mëdha në kurisë të televizioneve të vogla, ndërkohë kujtojmë që janë miliona euro investime të bëra nga rreth 70 operatorë që ushtrojnë funksionet e tyre në gjithë Shqipërinë, janë mira të punësuar në këto televizione. Janë investimet të cilat rrezikojnë një pjesë e tyre të mbyllen. Shqetësimi që vjen nga mediat lokale dhe ato rajonale është edhe për mënyrën se si po ndahet torta, fondi 5 milion euro, që qeveria do të vinë në dispozicion të televizioneve për mbuluar një pjesë të kostove të atyre medjave të cilat do të preken pikërisht nga procesi digitalizimit. Dhe për diskutuar lidhur me këto shqetësime që kanë operatorët e tregut sot, po për të informuar dhe publikun, ne vendosëm të zhvillonim një debat në studion e Ekopolitik. Pa dyshim që ju bën ftesë institucioneve, të paktën dy prej tyre cilat janë më të përfshira në këtë proces dhe që bëjnë edhe orientimin e tyre. AMS, Autoritetit të Medjave Vizual, Audiovizuale dhe Ministrisë Inovacionit dhe Administratës Publike. I kemi pasur në fakt në kontakt të derivon duke kërkuar praninë e tyre në studio. Ministria fillimisht na premtoi praninë dhe më pas edhe nuk pranoi të vinte. Ne i kemi zvendosur sot përfaqësuesit e këtyre dy institucioneve të rëndësishme me dy manikin. Ai sa përfaqësuesit e këtyre dy institucioneve do të ishin në këtë studio për dhënë shpjegime për operatorët e tregut, por edhe për publikun, ai që në finale do të marrë edhe shërbimet nga transmetimet që duhet japin mediat. Aq do të flasin edhe manikinët që kemi sot në studio. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Nuk morëm përgjigje. Por kjo nuk do të thotë se ne nuk do të flasim në këtë studio. Ne do të ngrem shqetësime. Do të diskutojmë lidhur me këtë çështje të rëndësishme që na prek të gjithëve dhe do të jeni ju ata që do të na gjykoni dhe do të vlerësoni mbi shqetësimin real që ka tashmë procesi i digitalizimit të medias në Shqipëri.